flasim pak për korridorin 8 sot. Edhe pse ajo që e kemi thënë për herë që po bën Edi Rama është tradhti kombëtare. Pra, do thënë punët në thonjza që bë kjo qeveri në Shqipëri kanë fillu me hyrë në kategorinë e tradhtisë kombëtare, pra jo vetëm që nuk i shërbejnë më shqiptarëve, po kanë fillu me i shërby rajonit edhe vendeve jo miqësore. Unë disa herë kam folur për këtë, por më shumë do ju sjell njëherë në kujtesë deklaratat e Arben Ahmetit që dha te Qimpeka, që tha Shqipëria rrezikon të mbetet pa port. Edhe e ngriti si në nivel alarmi, po duke qenë se ne jemi një vend ku 99% e mediave i kontrollon pushteti, nuk u mor njëri fare me këtë. Pra të thush që Shqipëria rrezikon të mbetet pa port, ose do të dalin minimalisht bëjnë artikuj, emisione, këto larot e medjave të rilindjes edhe të thoshin që ka lujt menç Arben Ahmeti, ose do të merreshin ta vlerësojnë. Ditën e djeshme, Edi Rama vajti në vendin e krimit të Arrat e Gurrës, ku shem segmenti rrugor Librazh të Prenjas, që u blloku komplet Juglindja, që ky i kalonte me helikopter për sipër, vajti ti atje me shpurën e vet. Kishte marrë gjithë më maskanajt e mundshme, i kishte marrë me vete. Kryetari i Bashkisë Librazhit, gjithë ato ditë aty që rruga ishte shemur, nuk vajti ditët e rruga. Dje kishte shku dhe ai. Nëse është më pak i pafajshme në këtë histori, është thjesht një ata që ordinere atje. Tani, Edi Rama vajti atje, do bëj dhe i parantez këtu. E jepnin live gjitha mediat e rilindjes, po e jepte live edhe një media që thuti ka bën namin për rrugën që u blloku Juglindja, e jepte media Irfan Hysembelliut. Jepte Ramën live, duke thënë Rama që kjo rruga këtu është shem për shkaqe natyrore, s'ka të bëjnë firma, nuk ka përgjegjësi firma, pra zhbërjen të gjithë kauzën që majti si media Hysembelliut në Ballkan Web dhe News 24, do t'i përmend to media të gjitha me radhë se s'e ka marrë fare këtë. Dje ose futun e ta shifni, dje ka dhënë live vizitën e Ramës në te Arrat e Gurrës. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ajo media ka vetëm një inat personal me Belinda Ballukun, që të hik Belinda Balluku, dhe po iku Belinda Balluku, ata janë rregull. Ose çfarë thot Hoxha, ai Rama, se thash Hoxha, çfarë thot Rama, Amino Hoxh. Pra kjo është një nga metodat që përdorin mediat shqiptare që shumë e ndyrë. Ndërkohë që ky ishte atje, e jepte live në Facebookun e tij, Dhoma Amerikane e Tregtisë ka shpërndar një lajm në media, gjoja ekskluzive, se ekskluzive e kishte Lapsi, ekskluzive e kishte kjo tjetra Ballkan Web, ekskluzive, do të gjitha mediat e kishin ekskluzive. Kur është lajmi kështu ekskluzive, ata duan me shpërndar ashtu dhe i thon ta kam dhënë vetëm ty, që të përhapet lajmi sa më shumë. Edhe ndërkohë që Rama ishte atje, fliste për korridorin 8, korridorin NATO, se kështu është një korridor që ky vetëm ka fillu me e vjedh, metër për metër po e vjedh. Del Dhoma Amerikane dhe fut lajmin nëpër media që i bë thirrje Edi Ramës të anulloj tenderin për portin e Durrësit. I thot anulloje tenderin për portin e Durrësit sepse është në dëm të Shqipërisë. Pra gjoni, i thot Dhoma Amerikane e Tregtisë me letër, me email, të cilën e bën edhe publike që ta marrin vesh shqiptarët, që porti i Durrësit nuk është më port konkurrues në rajon, kështu siç e ke nis ti. Çka ka ndodhur me portin e Durrësit? Unë kam bërë një video para ca kohësh te Porto Romano, që një video të thjeshtë atëherë dhe hodha në Facebook, që thash që
ja fali portin e Durrësit Alabarit, ja fali, tani do shkojnë shqiptarët do paguajnë 1 miliard e ca euro për të bërë Porto Romanën. Pra këtë të vjedh ta merr pronën tënde si popull publike. Ja jep dikujt për shefin e vet, është kërtak vetat, s'ka diskutim, me Alabarët, shkon pastaj në Porto Romano, thot ty si popull më jep para thot se të bëj port. Edhe atje u jep firmave kliente të veta. Pra në çdo vend ku ndërtohet ose ku jepet një koncesion, ky njeri ka përqindjet e veta. Ky njeri ka përqindjet e veta, se nuk ka mënyrë tjetër pse të ndodh kjo gjë kështu. Ndodh një herë, 2 rastësisht gabimisht, por nuk ndodh në çdo projekt. Edhe pa ta bërë të video, po më thoshin njerëzit të komentuesit, ja fut kotë, kneni, budalliqe siç komentojnë njerëzit nëpër Facebook. Atje çfarë po ndodh? Te porti i Durrësit, ky ka dhënë ca firmave klientel 100% veta me lidhjen offshore, që nuk ka merr vash fare aty se kush është pronari fundor i parave të tyre. Kjo i ka shqetësu Amerikanët. Amerikanët jo se u djeg barku 100% për shqiptarët, ne ta jemi të qartë me këtë gjë. Jo se u djeg barku, po siç duket, duke qenë se janë vendi kryesor i NATO-s, ne jemi vend i NATO-s, do të thotë që kanë edhe merakje të tjera që mund t'i godasin, mund t'i prekin drejt për drejt. Duke qenë se ata mirë e kanë me Greqinë, mirë e kanë me Shqipërinë, Amerika. Po duke qenë se këtu kena kanë autostradë, thonë më mirë t'i kemi këta gjërat sigurta në këtë vend, ku s'ka popull, ose që është populli inexistent, se sa në Greqi sa atyre, sot thonë kështu grekët, nesër thonë ashtu shohin interesat e veta më shumë. Tani, qa i thonë Amerikanët Edi Ramës për portin e Durrësit? Gjojnë me kujdes. Ti ke planifiku, thot, një kalat 400 metra dhe terminal 38 hektarësh, thot. Me 14 metra thellësi, me kapacitet 5, kujtëm se pas kam shkruajtur të. Pra, kalata 400 metra, 38 hektar, 14 metra thellësi. Ky port, thot, ngjojeni tani se kjo është pjesa më e bukur. Nuk përdoret dot si bazë NATO-s. 1. Nuk bëhet dot park logjistik, po prap për interesa strategjike. Shkatron korridorin 8. Pra këta ja bën publike letrën, deklaratën në një kohë që ai ishte e bota ke arrat e gurrës për korridorin 8, pra botë si filozofi madh. E nxjerr Shqipërinë, thot, jashtë loje ekonomikisht dhe gjeostrategjikisht. Si bëhet kjo? Pra që do të thot? Me projektin që ka bërë Rama, Shqipëria bëhet praktikisht një vend pa port. Edhe për këtë shqiptarët, siç e thash, kanë pagu pa fund. Paguaj Alabarin, paguaj 1 miliard euro për të ndërtu këtë këtu. Pra që ka bë? Cili është interesi strategjik i korridorit 8? Korridori 8 është ky që kalon, që po bëhet në librazh prenjës, do dalë do lidhet me Greqinë e Maqedoninë. Interesi i korridorit 8 është që Azia të lidhet me pjesën tjetër të Europës. Dhe kjo rrugë është një nga rrugët kryesore që e lidh, por që do një port që të përballojë fluksin. Pra, të gjitha linjat e kamionëve, transportit rrugor, me kontenjere, me gjitha që janë këto zonat, këte që ka vene shumë që s'kan edhe det, do të kalojnë për këtë korridorin 8 edhe i çojnë në portin e Durrësit. Porti i Durrësit do të ketë kapacitet që ti përballojnë edhe ti përpunojnë. Tani siç thotë dhoma amerikane e tregtisë, ka 0 kapacitet për të përballuar këto. Tjetra, me këtë lloj cilësie që po bëjnë korridorin 8 këta, ai do përhapet si propaganda me të drejtë, si një korridor i pasigurt. Nga ana cilësore, do mendohen 2 herë kamionat për të kaluar, se thonë nuk e dim ra sot ra nesër, se është rrugë e vjedhur. Edhe nxjerr jashtë, pastaj nuk e ç'a bën atë në portin e Durrësit sepse nuk ka ambiente.
në rast të konfliktesh, që jemi në një botë që sot je mirë, nesër shpërthen konflikti me të papritura, sidomos me Trumpin në krye të kësaj bote, ne jemi të zbuluar, jemi kot antar të NATO-s, sepse NATO nuk po do të një bazë në port, një bazë detare, që të vinë të ankorojnë flotaninjet e kujtu çka ka gjitha. Pra në dy aspekte, vjedhja e kësaj qeverie, vjedhjet e këtij kryeministri ose lejimi i vjedhjeve që ka bërë ky kryeministër e shkatrojnë Shqipërinë në mënyrë të pakthyeshme, se po u bë një port jo funksional, që s'ka interesa as ekonomike, as geostrategjike, hani me nerë hapni sytë kot, se pastaj nuk bëhet më port tjetër. Porti nuk bëhet çdo ditë. Porti bëhet 100 vjet. Dhe të gjithë peshën e tregtisë dhe gjithë peshën strategjike të rajonit ka për ta marrë porti i Pireut dhe porti i kësaj tjetrës i Selanikut. Të gjithë ishën, nëse ky ka 400 metra atë kalatën, ata e kishin 2400. Për llogaritën e vet, se çfarë lloj diferencë të madhe kemi na me këto të Greqisë. Kështu që kjo është tradhti kombëtare. Çdo punë që ka filluar me bë këta është tradhti kombëtare dhe shqiptarët po nuk e lexuan kështu. Paçim qaf vetën, nuk kurse më vjen keq fare mu për çfarë po heqin shqiptarët, se në fakt çdo qeveri, çdo popull me meriton këtë qeveri që ka dhe na e meritojmë, ndoshta kemi merituar deri tani. Po që të shkohet kaq thellë, kaq rënd, mendoj se nuk duhet leju më, sepse s'kemi që më, portin po na e zhduk, hodhi investime për aeroport në Kukës ikun në erë, ka nisë një projekt aventurier me familjen e Trumpit me i dhënë Sazanin, me i falë Sazanin edhe Zvërnesin, që është një nga tradhtit më të mëdhaja që mund t'i bëhet këtij vendi. Sa ata janë familje perandërake, janë familje uzurpatore, ata nuk të pyesin nesër pas nesër, thotë shqiptarët që jona është jona kjo. Po e pati firmos ky. Po e firmosi se s'ka shkuar akoma deri aty në atë fazë. Pra çdo gjë mund të bëjnë ky njeri për të shpëtuar veten e vet. E para, si këto që fola për Zazanin e to, ose për të pasuruar veten e vet, për të mos lëshuar pushtetin. Se ky pasuri nuk e do për të hangit Tiranën, se këto i kanë nxjerrë qefet ai lëviz me avion privat. Se këto janë qefjet e njeriut në fakt. Paraja, kujtun, tundimet kryesore, pushteti, femrat, nuk i mungojnë e Tiranës asnjëra nga këto. Por ai është duke kalu tani çdo kufi normal korrupsioni që ndodh në vende të ndryshme të botës. Ky është duke ka kalu në një fazë tjetër, bën tradhtira kombëtare. Dhe për këtë duhet na lu. Bëjeni subscribe kanalin ose abonohu edhe ecin.